Kan ardhur edhe reagimet e para nga ish pjestar të ushtrisë linimtare komtare lidhur me mbyllin e gazetës Jurnal Plus. I pari që ka shpërthyer kundër qeverisë së vendit ka qenë Samidin Xhizairi, i njohur me novkën e luftës Hoxhi Prizrenit. Në një reagim të tij të postuar në rrjetin social Facebook, ai alarmon për këtë gjendje të mediave shqipe, por edhe statusit të drejtanishëm të shqiptarëve këtu në Maqedoni. Shpesh e kemi dëgjuar, nuk respektohen të drejtat e pakicave. Për çudi në Maqedoni, firom ndodhe kundërta. Pakica maqedonase nuk i respekton të drejtat e shumicës shqiptare. Shembulli më i freskët është mbyllja, shpresoj përkohshme, e gazetës shqipe Jurnal Plus nga Maqedonia. Reagimet e shumta në mbështetje të Jurnal Plus kanë hasur në vesh të shurdhër, ose më qartë në vesh qëllimisht të mbyllur, shprehet Hoxha i Prizrenit. Sipas tij, liria e të shprehurit e shkarkon energjinë, mlefin e grumbulluar nga pakënaqësitë e shumta, mlef që përndryshe do të shkarkohej në rrugë përmes protestave të dhunshme.